se kur do kanë mujtë me vra për sigurinë që ja, ja keni ofru në atë kohë. Më serioze, pa diskutim është rasti shpërthimit në veturën e presidentit Rugova. Falë zotit që ka qenë vetura e blindume, për ndryshë a do të kishtë e vdek aty, a ditë. I ti u po, ka qenë pra ekspozitë? Po Logaritit që janë mbo nga policia, aso kohë nga ekspertë, Kusia shpërthimit ka qenë dikun 6 tonë, logaritet. 6 tonë shpërtim, një vetur e zakonshme, nuk kishë mujtë me i gjithë pjesë. Dhe ka që fuqishëm, ka, ka që në kësh shpërtim. Pas taj, ka qenë në bomba në, në shtëpinë e Zotit Rugova, granat, dore, për që ka mund të flasim pak ma vonë rrëtë, specifikave të, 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 të këtyne rasteve. Ndoj që rast shumë serios ka qenë a i syrit popullit. Ndo nëse është politizu shumë si rast, përshka këse pushtetit do në të me gjdo kusht, pushtetit asaj kohë të i lidhë të këta njerës me levizën vetë vendosje, a me gjitha të plagosja e, e Zotit Vlasi që ishte hapi pari këtune njerëzve, ka mujtë me sjenë dikush tjetër, fati mirë është që ka sjenë i gjenshëm në atë kohë dhe ishtë bloku arma, për ndryshë pasojat këshin me sjenë fatale për, për Zotin Vlasi. Pas ta janë planifikimet, shërbimeve të cilat nuk janë në realizu, por nga vlerësimi i gjendjes logaritët që kanë qenë godja të, të sofistikume. Ky rasti i Zotit Taci që u përmend në, në storje këto dhe vlerësimi që ka ardhë nga ona e AKI-s, ndoj që ka qenë real, nuk ka qenë një, një shpikje kështu. Në ndeshjen e parë që më batë të ndërkomtare o, Kosova, Mitrovici shtë stakë. Edhe, edhe më ndoj që ka qenë i për masave të Në, të rastit një ndeshje tjetër të futbolit në shkodër, pra Izraeli, kur, kur ka, ka lujt dhe Basan. falë një punët mirë të, të policisë tonë, shërbimit tonë dhe të Shqipërisë, njërë dhe shantë të shërbimit Amerikanë dhe ati Izraelit, është parandalu një katastrofë pra një sunë terrorist në këtë në, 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 kët, në këndeshje ne mos të harrojmë... Por ato motivet kanë qenë pra, islamike, por, pra ekstremit. Islamike kanë qenë, por unë e umora vetëm me uh, vlerësimin e situatave nga ana e institucionet tona të sigurisë, mm. që kur janë marrë se rëzisht kanë kan, kan dhonë rezultat. Po më starojmë këtu, se në Kosovë janë vrarë politikanë, janë vrarë politikan, vrar kërësisht njerës të, të LDK-s, por uh, fakti që nuk janë zbulu uh, kryrësit, atëherë nuk janë spëlluas motivet dhe dirisa nuk kemi njerës të arrestum, të gjykum dhe të dënum, ne nuk dim as për motivet. Këtu ka pas për pjekje të vazhdushme që mu akuzu këndështarët politik, dyshime ka pas të arsyshme me dritu gishtin nga këndështarët politik, me gjitha të nuk kanë qenë të provu me as njëherë. Asë një nuk ka pas në dëllidhe politike? Jo, nuk kanë qenë të provume, thasht, të dëshmume. Pekësht, se pa... Se kanë përfunduar me sakt, dëshmi konkrete... Sakt. Letëkëja ka pas prirë të vazhdushme me, me akuzu PDK, me akuzu Shikun, por ma vonë ka dalë që faktisë e kanë qenë dy shërbimet i LDK-së dhe i PDK-së të ndërlidhur nga shumë e njona tjetërën dhe kam pas bashkëpunim shumë të afert njona me tjetërën, mu mi qëtë në dyshim ka pa këto qështje. Dy shërbimet, LDK-s dhe të PDK-s, o, po, po, po. kush i LDK-s dhe kush i PDK-s? Shiku, ju jo dhequr nga Kadri Veseli dhe AIKU, pra agjensia e Kosovës për inteligencë, kështu është qëjtë i shërbimi i, i LDK-s, nuk është qëjtë i atë dhevët, sigurimi atë dhevët është pjell e prodhimit të dokumentëve që i ka bosh iku. Kam pas bashkëpunim shumë të ngushtë të njona me tjetërën dhe këto është udhes nga, jo nga Zoti Romare, për është udhes nga Avdi Behrami. Dhe faktit që e, e, qeveria tha që e pat propozu Avdi Behramin për drejtarë të një agjensie i cili nuk kaloj në kuvend, është kogja dëshmi që kanë qenë të, të afert edhe të lidhun ja, me... Mëndë këtë besuar vetëm në ekspertizën e ti, profesionalizmi. Pa i kja puna ekspertizës është e diskutushme uh, pastaj. Me gjitha të kanë qenë të përfshim edhe në, në hartimin e bazës ligjore në kryimin e agjensisë Kosovës për inteligencë të dy këto këto shërbime. Këto e më paka shumë ato që, që muj me vlerësu si matë e randat. Pasaj, ma vonë, i konsideroj që nuk kanë qenë shumë serioze. Rasti me abdijiku në me këta, ne kemi folën, kam raportu, kemi folë edhe këto, nuk ka qenë serios, nuk ka pas as një element rëzikshmerie të provume, pra flasin për një bashkëbisedim, një telefonat nga një grua në Gjermanie, cilë a rezultan që nuk punon asë policinë Gjermane që shë sh është deklaru. Se është e tu kjo, kjo pisë të dhe kjo. Mendoj po ashtu që edhe rasti i Zotit Kurti është i njëshë me këta të të abdizikut, nuk ka pasur diska serioze. Nuk ka pasur rezik real? Nuk ka pasur diska serioze, por aje që më shqetson, e kom përmenat natë këtu, është mënyra që është policia jo në ka bo avlerësimin e, e këti rasti. Ajo është skandalozi që ka bo policia jo. Për Zotin Kurti. Për Zotin Kurti. Ki raport zyrtartë policistë Kosovës ku thotë që kërëministri Kurti mund të vritet për shka këtë konflikte me PDK në dhe AK-në. Jo është skandalozë, dikush do të duhe me dhonë përgjëtësi kur del një si raporti për e institucionit të policistë Kosovës nuk është marker kërkush me këtë pjesë edhe thuj se ka metë. Dhe këto për cilat po flasën e kanë dalë vetëm pas hakimit që i është bërë sistemit të uh, uh, teknologjisë informative në Shqipëri, ku akaret iranian kanë zirë këto dokumente dhe këto dhone, dhona në publik. Zotë uh, i Meroz, si foli për periudhen e paraluftës të sigurisë ndjerit rrugova. Por unë jam i bindu një qimë se kur do kanë mujtë me vra sërptë, për sigurinë që ja, ja keni ofru në atë ko. A ka qenë figura e ti shumë e madhe, ndikimi ti shumë i madhe, dhe natyresht pasojat për sërbinë këshin mujtë me qenë të pa edhe për ata. Ne em të folë për prejudhen e pas luftës edhe për raste konkrete specifike. Për ju po thoni vetë Sërbija, s'ka dashur të aliminoj fizikisht rrugove. No, nuk e kesh du krejt, s'kishin mujt me gjithë hisë, apo kumëtan. Jo vetëm atë, po se cilin prej, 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 prej nesh.